Gjermania po përpiqet ta kthejë Ballkanin Perëndimor në prioritet të BE-s. Këtë ka mundur të kuptojë dhe ministra serbe Jadranka Joksimović gjatë vizitës në Berlin, ku u desh sidoqoftë dëgjonte edhe kritikat ndaj Beogradit. Qeveria gjermane ka bërë të ditur se do të insistojë në ringjalljen e procesit të Berlinit, i cili u largua nga vëmendja për shkak të pandemisë, por edhe mungesës së ideve të reja dhe mungesës së interesimit të shumë vendeve të BE-s për procesin e zgjerimit. Ministra Joksimović në bisedimet që zhvilloi me Mikael Roth, sekretarin e shtetit në Ministrinë e Punëve të Jashtme, e siguroi Gjermaninë se Serbia është ende e përkushtuar në rrugën e saj drejt integrimit në BE. Por në një bisedë me Deutsche Welle-n para takimit me ministren serbe, kryetari i grupit parlamentar të Bundestagut për Europën Juglindore, deputeti social-demokrat Josip Juratović, nënvizoi vërejtjet e vjetra ndaj Serbisë, mangësitë në fushën e sundimit të ligjit dhe ato në fushën e drejtësisë e lirisë së mediave. Edhe deputetja Renate Alt, e cila është përgjegjëse e Europës Juglindore në Partinë Liberale, thotë se pengesa më e madhe për Serbinë qëndron në fushën e drejtësisë, lirisë së mendimit dhe sundimit të ligjit. Juratović nga ana e tij nënvizoi se Serbia duhet më në fund të vendosë nëse e do Europën e Orbanit dhe grupit të Visegradit, të cilat në BE janë vetëm për shkaqe ekonomike, apo do realizimin e vlerave europiane. Ne nuk e dim se çfarë kërkon Serbia. Ajo do të ketë marrëdhënie të mira me të gjithë dhe të rri ulur në dy karrige, deklaroi ligjvënësi social-demokrat.